Se ka dy lloj të premtesh, kutije dembelosës si e lodhur ekstrem për gjatë javës, nuk kemi ne ky rasti, se ne kurse kemi shpik raketa gjatë javës dhe ne kemi lodhur. Dhe rasti i dytë ose tipologjia tjetër e së premtës është kur ti mezi po e pret se vjen fundjava dhe ke bërë kush e di çfarë planesh të çmendura për gjithë fundjavën. Gjithsesi, para se të shkojmë në fundjavë ku dëgjoj ku tjetër, jemi në FunDay, do qëndrojmë në FunDay për 2 orë në vijim për sjell shumë gjëra të bukura. Sikundër duket kjo është e premtja sportive, kështu që të ndryshe, nisëm që nga veshja edhe nga mendimet që çdo gjë sa më sportive në ditën e sotme për gjithë ju follower që na ndiqni, do qëndroni për ne, do qëndroni me ne se për veten do qëndroni 2 orë përpara ekranit, teksa do t'illim jo vetëm këngë shumë të mira, po edhe këngët më të mira shqiptare dhe të tjera, sikur ne i quajmë edhe Like Shqip Top 10, nga vendi i 10 tek vendi i parë do të shohim, zbulojmë, përbllidhemi disa informacione të vogla, tash e them ndryshe për artistët më të mirë shqiptar, njëkohësisht më të votuar në intv.al/top 10. Çka do thotë? Edhe tani ju mund të votoni për këngën tuaj të preferuar. Mjafton të vizitoni Tv Albania së bashku me të gjitha strishat sensuale, do të vinë tani aty në ekran, se nuk mund ta nisim ne pa një dozë sensualiteti që na e falin strishat si për ekranit, ja ku janë. Kështu që votoni për këngën tuaj të preferuar, chartin muzikor të javës Like Shqip Top 10 do të mund ta dëgjoni edhe të dielën në 10 mëngjesit në In Radio 105.7. Por nuk është kjo e gjitha ajo që kemi rezervuar për ju në këtë FunDay. Do flasim pak për puthjet. Nuk ka më bukur si thua të dua apo durosh puthje. Do flasim për disa fakte shumë interesante se me siguri janë disa gjëra që ju nuk i dini për puthjet, unë nuk di asnjë nga ato, po i mësojmë së bashku pak më vonë. Do flasim për Statham, sa ata vajza kanë mbajtur foto apo postra të këtij tipit në dhomë, apo unë kam patur në shkollë që mbanin të banka fotografitë të Statham, tani që më kujtoa, është bërë baba, kemi një foton apo dalin e tij të parë pas këtij statusit të ri tani me që urojmë më të mirat e botës. Sigurisht do flasim edhe për ditëlindje, do sillim këngë dhe muzikë shumë të mirë. Unë them të fillojmë, si thoni ju çuna? Shpejt e shpejt, le ta përshëndesim dhe këtë premte. E nisim me produksionin më të fundit të Calvin Harris, ku ka ftuar 2 miqtë e tij, Pharrell Williams dhe Katy Perry me Feels. Do vëmë edhe përmendjen sigurisht personazheve që sot festojnë ditëlindjen dhe ditën e premte e kanë më interesante dhe më speciale, kështu që gëzuar edhe një herë tjetër gëzuar për gjithë ato që festojnë ditëlindjen në ditën e sotme. Lumsi ju me të drejtë se keni ditëlindje maratone, festoni premte, ne festoni shtunën, ne festoni dielën, keni kohë për ta marrë veten tonë për të nisur një javë tjetër, pothuajse rutinë me punën apo këtë gjë çfarë tjetër bëni ju gjatë gjithë javës. Kështu që gjithsesi, nga studiot e FunDay të parë dhe më të rëndësishme që ne gjithmonë urojmë janë follower ndryshe audienca që na ndjekin edhe na depërtojnë dhe na japin shumë dashuri në të gjitha mënyrat e mundshme se si mund na ndjekin dhe të bëjnë pjesë jona. Sikundër, me patjetër do të urojmë të personazhet e famshëm që kanë ditë më speciale dhe në rast se nuk i urojmë ne, ka bollë rrjete sociale apo faqe që i urojnë këtë të fundit, gjithsesi ne po e bëjmë një përmendje që të jemi më korrekt ndër të tjera. A është dita e fundit e muajit kjo apo jo? Wow, do të përcjellim kështu dhe muajin qershor në ditën e sotme. Kështu që një muaj sa më të mbar, le të vi për ju ditën e nesërme dhe qoftë korriku më i bukur i jetës tuaj. Çfarë ndodhi në qershor, stejs në qershor. Mos u merrni më me gjërat që kanë ndodhur. Gëzuar ditëlindjen për Sheryl Cole, 34 vjetorin feston. Vajza simpatike që është një lidhje me partnerin e saj shumë të vogël se vetja, por nuk e mbaj mend tani se sa vite diferencë ka. Mbetet gjithmonë një ndër personazhet shumë simpatike edhe pse e ka zënë ky gjumi letargjik dhe siç duket nuk ka ndërmend të rikthehet në një produksion tjetër muzikor. Mike Tyson feston gjithashtu 51 vjetorin ditën e sotme, kështu që ylala ça feste mund të bëj. Për ndaluar tani më tek Sheryl Cole në kohën kur ajo mendon, domethënë ne mendonim se dinte të këndonte, absolutisht dinte të këndon, po bënte kënga së kohë. Tani një zotë e di dhe ajo nuk i mban mend më këngët e saj. Do ta sjellim me Crazy Stupid Love. Statham është bërë baba më në fund. Në fakt, unë ka patur një periudhë të errët të jetës time ku shikoja fotot e tij në Google, pastaj u lidh me atë super periudhë një ndër modelet më të bukura të Victoria's Secret Rosie, dhe ka qenë absolutisht një ndër çiftet në versionin apo në anën mediatike gjithmonë shumë të preferuar dhe të pëlqyer. Më në fund, sigurisht në vëmendje të medias më sa kanë mundur të vjedhin dhe të marrin paparazzi, ka qenë edhe shtatzania e Rosie, edhe daljet e tyre që kanë qenë deri diku të rezervuara këto publiket, po them. Pas ardhes në jetë të djalit, është bërë baba një
djalit tani më që urojmë më të mirat e botës për çiftin në fjalë. Ka dalë publikisht dhe Jason Statham se i mbaruan hallet tani, por që se i fillon një epokë tjetër me halle, edhe ja ku janë fotot e para që qarkullojnë pas lindjes ose pas ardhjes në jetë të djalit të një ndër aktorëve më të preferuar, gjithmonë rol lacash bën i preferuar është Jason Statham. Shohim pak fotot, kam iden kemi sa foto. Është nga foto artistike bardezi që është ndryshe ka qenë dhe mënyra se si ta bënte të ditur lajmin për ndjekësit apo për fans apo edhe për miqt e këtij të fundit. Pastaj më vonë është parë edhe vetë Jason Statham që bënte një xhiro me makinë, se normal të e shohim me arë, po me makinë gjithandej. Edhe kaq fandash më para që të vërsulen pastaj për të kuptuar diçka më shumë sa i takon këtij lajmi. Ajo që unë dua realisht të theksoj në këtë moment, të urojmë një gjithë ato që sot kanë njeriu i tyre i dashur vjen në jetë, me për shembull, se tani më kujtua, kështu që le t'i urojmë jetë sa më të gjatë kushdo që lind ditën e sotme, vitin e ardhshëm do ju përmendim ditëlindjen. Dhe së dyti, lajmet kësaj natyre që i takojnë showbizit apo lajmet që i takojnë çështjeve sociale, ju dini tani që mund t'i gjeni minut pas minuti edhe në sajtin ton interval.al, një arsye më shumë për të bërë një xhiro andej. Do të shkojmë tani tek një tjetër këngë. Kjo kënga na i ndroi situatën. Do bëjmë kështu si papritur më romantik se që duhet. Do të shkojmë tani tek një hot of the day ose ndryshe tek kënga e nxehtë të sotme, sikundër e dini që praktikisht çdo ditë ne sillim një këngë që prezumohet rris temperaturat edhe jo më kot quajmë edhe hot of the day. Janë këngë që sapo ja lançuar, tani vjen verë dhe dy gjëra janë non stop në verë, vapa dhe këngët e reja që lançohen pafund. The Killers kanë sjellë më saktë klipin e tyre të fundit The Man, ku është Brandon Flowers në rolin e 5 personazhe për treguar që I'm the one njerëz dhe të bëhet akoma dhe më e dukshme kështu. Vjen banda me singullin e fundit, sigurisht i takon rrymës funky, edhe që deri më tani po ecën goxha mirë dhe shumë i suksesshëm. Është singulli i parë nga albumi i tyre i jashtëm titulluar Wonderful Wonderful. Me sa kemi parë, kemi përshtypje goxha të mira, gjithsesi e kemi cilësuar me plot fjalë si këngën më të nxehtë të ditës së sotme. Pjesa tjetër e gjykimit vjen nga ju tani që do ta shihni. I know it's hard to hear broken hearted. Sigurisht shëtitjet më normale dhe më të zakonshme ditëve të fundit janë këto, jo po të shkoni te sheshi Skënderbej, është bërë shumë bukur dhe e ri, jo po nga liçeni e tjerë, po ekziston një mundësi tjetër për të bërë një shëtitje virtuale, kësaj here shumë interesante, që është ajo në Facebook Tv Albania. Sigurisht do thoni po pse duhet shëtisim ne në accountin e Tv Albania në Facebook, por një arsye shumë interesante sepse mund të fitoni 3 bileta për të bërë pjesë e eventit më të përfolur të momentit, që është Ultra Music i 2017-s kështu, që do të mbajtë datat 14, 15, 16 në Kroaci. Janë 3 net me muzikë shumë të mirë, me DJ-t më të përfolur të momentit të tipit Martin Garrix, është David Guetta, është Tiesto, është DJ Snake, të gjithë DJ-t që janë absolutisht cilësuar si ndër më të mirë dhe më të sukses, do të jenë pjesë e kësaj e këtyre 3 mbrëmjeve, duke dhuruar realisht shumë spektakël. Po do të jetë Dua Lipa, me se kemi dëgjuar, do të jetë Rai Strefi e tjerë, një arsye më shumë për të bërë pjesë e një ndër eventeve më të rëndësishme të momentit. Kështu që duhet vizitoni sa më shpesh dhe sa më shumë faqen tonë Facebook Tv Albania për të marrë gjithmonë më shumë detaje apo instruksione se si ju mund të fitoni biletat sa i takon këtij eventi. Kështu që bëuni pjesë jona edhe në Facebook sa i herë. Do të shkojmë tani tek Mamutoran me Sena Sinner Feels. Do zbulojmë disa fakte shumë interesante sa i takon puthjes tani, se mbase ju nuk i keni dëgjuar, po gjithsesi janë gjërat më të mira që mund të bëni e para punës, mos e vrisni mendjen për gjërat kota. Ti dhuroni sa më shumë dashuri njëri tjetrit, përqafime që janë as gjithë vetë shkarkim dashurie edhe puthje. Sidomos kur të merrni vesh këto faktet, do keni më shumë dëshirë për këtë të fundit. Së pari, puthja njerëz shporton shumë sistemin imunitar, kështu që mos jeni dobët me sistemin imunitar, merrni dhe jepni sa më shumë puthje të mundeni. Së dyti, ekziston një puthje e cila ka thyer, wow, çfarë parkalimi. Ekziston një puthje e cila ka thyer rekord Guinness, dhe është një puthje që bëhet fjalë për një puthje që ka zgjatur 58 orë, 35 minuta e 58 sekonda. A kanë qenë të rrezik këto të dy, as kanë qenë të rrezik këto, nuk di ta them. Së treti, puthja ndihmon shëndetin e dhëmbëve tuaj, kështu që njerëzit që kanë dhëmbë shumë të bukur, mendojeni vetë për çfarë arsye. Puthja zgjat jetën e çunave. Çuna, mor çuna, ja ku e gjetët ilaçin e gjatësisë. Mënyra se si puthni formohet
para se të lindi, duke puthur ragjoni 26 kalori për 1 minutë, që një arsye tjetër për të dobësuar. Edhe nëse puthni në buzë, në disa vende specifike të Amerikës mund të dënoheni. Kështu që kujdes, kontrolloni legjislacionin mirë të vendit ku jeni, përpara në rast do përfundoni në burg sepse dhuroni një puthje. Do të ndalojmë tani tek një ndër produksionet më të përfolura të momentit. Në fakt i tillë ka qenë ditët e para që është lanshuar, duke marrë një suport maksimal, jo vetëm nga kolegët e French Montanës, por edhe nga fansët e tij që janë të shumtë. Disi më interesante bën edhe prezenca e Suali, por flasim për Unforgettable. Sot në 17:2.00 do të mund ndihni dokumentarin, por specifikisht merret me këngëtarët ose ndryshe artistët nga fillesat e karrierës së tyre deri në ditët e sotme çfarë ka ndodhur si pas kamerave ashtu edhe përpara kamerave për ndaljet e tyre publike. Behind the Music do startoj sapo të mbaroj FunDay në 17:2.00. Ju lëm pastaj në shoqërinë e Krip dhe Piper ku vjen një tjetër recetë gatuar me shumë dashuri nga Alfio dhe Indriti në 18:2.00. Vetëm 30 minuta më vonë do të mund të merrni informacionet e gjithëndshme që i sill Iliri këto të fundit në edicionin informativ. Do të jetë takimi i fundit i çunave i Rudit dhe Mateos po sot në 19:00 për të ritakuar sërish me Rudin dhe Mateo në trejat ditën e hënë në po të njëjtin orar. Si kundër do të mund të dishni Once Upon a Time në orën 8 të darkës dhe një film Dog Keeper është titulli i këtij të fundit. Është një film komedi që mund ta shihni me gjithë familjen tuaj për shefin tuaj në orën 9 të darkës, kështu që mos e harroni. Si kundër tani më është bërë më së e ditur dhe kam mbledh pjesa dërmuese e kam mësuar dhe përmendësh. Paraditet e së shtunës dhe të dielës janë dedikuar të gjithë filmave vizatimor apo të animuar dhe filmat gallat ndryshe. Duke mos haruar faktin që keni ritransmetim programet që nuk i keni parë për gjatë javës, keni ritransmetim filmat që nuk i keni parë për gjatë javës, kështu që një arsye më shumë për të mos bërë zapin e ekranit, për të qenë kështu të stabilizuar edhe të fokusuar në interval dhe një edhe për gjatë fundjavës. Hey mama, do thoja unë, për fakt është thjesht mama, është Jonas Blue dhe William. Do të nisim kështu like Shqip Top 10 ose ndryshe charting muzikor të javës. Shohim kush janë 10 këngët më të suksesshme të kësaj jave nga vendi 10 tek vendi i parë. Sikundër listën e 10 këngëve më të mira do t'i risjellim edhe të dielën në mëngjes në In Radio, një arsye më shumë për ta nisur ditën me ne në frekuencën 105.7. Në vendin e 10 për këtë javë vjen Mike me Katile. Çunat e Baba Star si duket bëhen gati për High 4, 5, 6, 700, nuk e di kush është, po e kanë bërë traditë tani me çdo vit, që na bashkojnë gjithë bashkë në një produksion i cili pëlqej realisht shumë nga publiku. Nëse flasim për Mike, është produksioni i tij i fundit single, nuk dim themi në rast se do të ketë diçka tjetër, po është gjithmonë në fokusin e mediave për jetën e këtij personazhi, është bërë si telenovel, domethënë gjërat ndryshojnë nga njëra seri në tjetrën. Një ditë shkruhet që Mike i njëron ish të dashurën e tij dhe fëmijën, ditën tjetër paparacët fokusojnë Mike me ish të dashurën edhe me fëmijën, me djalin e vogël në krah etj etj, një sot di se çfarë po ndodh realisht. Për të fokusuar tani tek jeta e tij profesionale tek Katile, këngë e cila ka patur një sukses relativisht të madh, këngë që referuar javës kaluar ka rënë me 2 pozicione, më duket, po, tamam, me 2 pozicione nga java e shkuar, do të vi për këtë javë në vendin e 10. Do të shkojmë tani në vendin e 9 në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, ku gjithashtu është hapësirë dedikuar gjitha një këngë të re apo një new entry. Kohët e fundit ajo mbetet shumë aktive, sidomos në produksionet muzikore që sjell. Po flasim për Soni Male, sa vite u bën që Soni në shohim në skenë që prej kohës së Spirit Voice, mbetet një ndër vajzat me trupin më seksi në showbiz, ku duket dukshëm edhe po të bëni një vizitë në Instagramin e saj që pjesën dërmuese të kohës e kalon në palestër. Së fundmi vjen me një këngë shumë energjike, shumë summer, shumë verore, loka, sikundër keni parë shumë nga kolegët e Sonit e kanë bërë share në rrjetet sociale. Këngë e cila ka shumë pak ditë që është lançuar, bëhet kështu për herë të parë pjesë e listës së 10 këngëve më të mira shqiptare, duke ju dhënë kështu mundësinë edhe ju ta votoni mbase më shumë për ta pozionuar më mirë këngën e fundit të Sonit me titullin Loka. Mjafton që ta votoni në intv.com/top10. Për këtë javë ku vjen prezente edhe për herë të parë vjen në vendin e 9. Edhe kënga që do të vi dhe do ta sjellim tani, që është nga këto këngët shumë pozitive dhe tipike verore, është këngë që ka rënë gjithashtu me 2 pozicione. Më thënë Mike dhe Vedat Ademi kanë përbashkët sa i takon listës së 10 këngëve më të mira të kësaj jave, se të dy kanë postuar një rënje prej 2 pozicionesh. Po flasim për produksionin e fundit të Vedat të Vedat Ademit Let Me Love, këngë e cila nuk është xhiruar në Shqipëri, këngë e cila bëri që Vedati të vi dhe të nis një tur në Shqipëri. Me sa keni parë, po të bëri një shëtitje në rrjetin në akauntin e tij në Instagram
Instagram, është e dukshme që vetat Ademi po lançon sot më shumë datat për koncerte që të ketë në qytete ndryshme të Shqipërisë, duke bërë kështu një tur sa i takon verës. Një këngë plot diell, plot det, plot dashuri, e pritur mjaft mirë nga publiku, gjithmonë në pozicione goxha të mira dhe në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Në Like Shqip Top 10 për këtë javë, vetat Ademi vjen në vendin e 8. How sure is too sure. Kemi dëgjuar në vendin e 8 të pozicionuar vetat Ademi për këtë javë, për të kaluar tani më tek vendi i 7, ku vjen një dyshe e cila u bë shumë kohë që është lançuar kjo këngë, po që publiku, sidomos audienca e FunDay edhe chartit muzikor të javës Like Shqip Top 10 e preferon shumë siç duket. Po flasim për Alban Skënderë dhe Dallull dhe baladën e tyre të bukur të dashurisë, Një mi premtime. Vlen teksohet në rast se do të bëjmë një throwback në ditët e para që është lançuar kjo këngë, ka qenë mjaft mirë pozicionuar, mbante për javë me radhë vendin e parë dhe ka kryesuar në këtë klasifikim. Për këtë javë gjithashtu ka postuar një rritje prej 2 pozicionesh duke u pozicionuar në vendin e 7. Në fakt nuk është përfolur për një lajm jo dhe kaq të mirë, përkundrazi shumë të hidhur, një ndodhi absolutisht shumë e hidhur në jetën e Alban Skënderë që ishte humbja e mamait të tij, që ne i bashkojmë me ngushëllimet e gjithë kolegëve apo njerëzve të tij të afërt. Sikundër nga ana tjetër Ardian Bujupi po bëhet gati për një bashkëpunim tjetër me Dallull, një këngë dhe një hit vere që pritet të vi shumë shpejt, që kam idenë të bëhet shpejt edhe pjesë e Like Shqip Top 10. Ne do të ndalojmë tani në këngën e 7 pozicionuar për këtë javë, Një mi premtime. Another one. Another one. Në vendin e 6 do të shkojmë tani, në vendin e 6, ku vjen një këngë e cila ka pësuar një rënje prej 3 pozicionesh nga java e shkuar. Në fakt është një dyshe, të paktën si dyshe muzikore funksionojnë mjaft mirë, për faktin se nuk është herë e parë që sjell një produksion të kësaj natyre. Është Lumi B i Chaos edhe Dhurata Dora, e cila deri më tani nuk ka bërë as edhe një këngë balad, po ta mendoni mirë. Tani në verë nuk ka ndërmend të bëjë Dhurata Dora diçka të tillë. Kanë bërë një remake ose një riversion të Simpatia, këngë e prodhuar shumë vite më herët, ku firmën dhe vulën prej vërteti e mban është Dona Lalloshi që solli dhe versionin e parë të kësaj këngë, e cila gjithashtu ka patur kritika shumë pozitive kundrejt publikut që e kanë dashur sërish të këngë pas kaq shumë vitesh, po edhe kundrejt riversionit që i kanë bërë ose versionit të ri tani më që i kanë krijuar Lumi B dhe vetë Dhurata Dora. Janë në stop në promovimin e kësaj këngë, Simpatia, e filluar javës së shkuar, këngë shumë e bukur dhe e pritur mjaft mirë nga publiku, ka rënë me 3 pozicione në cilën për këtë javë në vendin e 6. Jemi absolutisht në zonën e nxehtë për të zbuluar 5 këngët më të mira të kësaj jave dhe sigurisht 5 këngët më të votuara në intv.com/top 10. Në vendin e 5 është produksioni më i fundit, gjithashtu produksion në nivele ndërkombëtare edhe anglisht madje ai Kidës dhe një DJ shumë të famshëm. Don't Say No More, ky është titulli i këngës, paktën kidatorët fansat e Kidës jo, vetëm që e kanë pritur shumë mirë, po nuk lën vend apo hapësirë pa komentuar sa të këngë kësaj këngë apo vetë Kidës që e duan shumë edhe këtë të fundit. Referuar javës kaluar, Don't Say No More, këngë shumë ritmike që rri shumë mirë edhe me periudhën momente dhe shumë summer si këngë, ka rënë me 1 pozicion, kështu që për këtë javë gjithashtu mbetet në zonën e 5 këngëve më të mira, në vendin e 5. Shkojmë tani në vendin e 4 në listën e 10 këngëve më të mira të kësaj jave. Dhe e di çfarë ndodh, vazhdon më saktë saga e bashkëpunimeve të Elin Nel. Pas produksiorit fundit të tij dhe Besa Kokdime, i radhës është Flor Majesi, ai i cili ka zgjedhur të ketë prezencën e reperit në fjalë në produksionin më të fundit. Një klip shumë interesant, që është e vërteta, një këngë dhe balad e fortë dashurie të kohës së fundit. Flori është apasionuar pas baladave. Një këngë që sikundër ai ka treguar në rrjetet sociale, është këngë që ka dalë nga shpirti dhe për këtë arsye ka mban edhe titullin Në shpirt. Një këngë që gjithashtu bëhet pjesë e Like Shqip Top 10 për herë të parë, është new entry dhe pozicionohet direkt në vendin e 4 ky sukses. Vetëm para se ne të shohim këngën, dua të ndaj një detaj sa i takon kësaj këngë, detaj i cili ka shërbyer për të bërë lajm në mbar webet shqiptare që i dedikojnë kohë edhe shkrime medias apo çështjeve roz. Ndryshe, ka marrë shumë dislike si këngë dhe sipas verifikimeve ato janë dislike të paguara, çfarë ka bërë që edhe Flor Majesi, po gjithashtu dhe Elin Nel të reagojnë në rrjetet e tyre sociale drejtuar këtyre dislike-eve fake apo false, sikundër ato i kanë cilësuar dhe njerëzve që kanë më shumë negativitet se ç'duhet, por një sajt, një postimi e kanë bërë mirë këtë të fundit. Ndër të tjera mbetet Flor Majesi një ndër artistët më të preferuar dhe kantautorët që absolutisht sjell produksione gjithmonë të preferuara nga të gjithë. Për herë të parë në Like Shqip Top 10 dhe në vendin e 4. I woke up with a fear this morning,
Do të shkojmë tani në vendin e tretë, ose më saktë ne jemi në 3 këngët më të mira të javës, edhe këto janë 3 çmimet kryesore të festivalit, si kundër dhe kemi thënë. Unë e kam zbuluar kështu si padashje që janë gzerka të një bashkëpunim me Ledrin, pa çka se po të ta marrësh shumë mendim parësor nuk të shkon mendje që këto dy do të kenë një bashkëpunim. Po si duket si janë gzerka, ashtu edhe Ronela, çifti janë ndarë tani më dhe vetëm bashkëpunime dhe bashkëpunime po bëjmë. Si kundër pritet që Ronela sot në orën 3 sjell një tjetër bashkëpunim. Unë kam dëgjuar është këngë me vërtet shumë e bukur, është pak kështu version shantaje i Shakirës, do të jetë ai produksioni me Adrian Gall që do të lançohet sot në orën 3, kështu që mos u humbisni një tjetër këngë verore që i shtohet listës ku ju mund ta votoni për ta bërë pjesë të Shqip Top 10. Sikur nga ana tjetër, Young Zerka sjell një nona, të paktën kështu është titulli i produksionit të tij bashku me Ledrin. Ka një javë vetë në rastin nuk gaboj që është lançuar, po është pritur sigurisht shumë mirë nga publiku. Për herë të parë bëhet pjesë e Shqip Top 10, është një tjetër new entry dhe suksesi i këngës është ngjitja direkt në 3 këngët më të mira e sapo lançuar. Në vendin e tretë për këtë javë janë Zerka dhe Ledri. When I kiss your lips. Në vendin e dytë do zbulojmë këngën e cila qëndron e dyta në listën e 10 këngëve më të mira të kësaj jave. Është një këngë e cila edhe javën e shkuar ishte në po të njëjtin pozicion. Pa çka se Capital T ka ardhur tani me një bashkëpunim shumë të këndshëm edhe kanë risjell Hatixhen në versionin më cool edhe më modern të mundshëm. Bashkëpunimi i tij me DJ Mixe, e cila është pritur realisht shumë dhe kam dëgjuar që është xhiruar në Kruj kënga. Pak kështu kam lexuar nëpër komentet në Instagramin e Capital T. Pa çka se ai ka sjell produksion tjetër, votat siç duket paktën në Top 10 janë gjitha të kundrejt produksionit Pse po ma lun lojë, një këngë gjithashtu u prit mjaft mirë nga publiku, referuar dhe klikimeve dhe pëlqimeve dhe votave edhe komenteve ku dëgjon se çfarë tjetër. Prej 2 javësh tani më, pasi ka qëndruar dhe në krye të këtij klasifikimi, Capital T me Pse po ma lun lojë vjen në vendin e dytë. Jemi drejt fundit, do të zbulojmë kështu dhe pozicionin final ose ndryshe këngën e cila është pozicionuar në vendin e parë dhe klasifikon dhe kryeson klasifikimin e kësaj jave. Përpara se të zbulojmë kush është çmimi i parë ose vendi i parë, le të bëjmë pak një countdown, ndryshe një parakalim të 10 këngëve më të mira të kësaj jave. Duke nisur nga vendi i 10 ku vinte Mike me Katile, pastaj një tjetër new entry ishte ajo e Soni Malaj me Loka, kënga e saj më e fundit e pozicionuar si e 9-ta. Në vendin e 8 ishte Vedata Demi me Let Me Love, në vendin e 7 ishte Alban Skënderë dhe Dalulla akoma me 1000 premtime. Lumi Bi dhe Dhurata kishin rënë me 3 pozicione dhe ishin të gjashtët për këtë javë. Kida me Don't Say No More ishte në vendin e 5, vendi i 4 ishte për një tjetër new entry ajo e Florit edhe Elinel në shpirt. Një tjetër new entry ishte në vendin e 3 ajo Young Zerkës edhe Ledrit me Nona, sikundër Capital T prej 2 javësh vazhdon të jetë në vendin e 2 dhe po njëjtë ndodhet edhe me vendin e parë. Vazhdon të kryesoj Shqip Top 10, sikundër votat tuaja kanë qenë më të shumta kundrejt Elvana Gjata dhe Forever Is Over, që është kënga e saj më e fundit, produksioni pritur shumë mirë me sukses shumë të madh. Kësaj të fundit i urojmë edhe i dëshirojmë sukses të madh dhe le të plotësoj gjithë ëndrat në industrinë e muzikës atë ndërkombëtare tani më. Prej 2 javësh në vend të parë përshëndesim shumë Elvana, gjithë ato që e kanë votuar Forever Is Over. Jemi në fund FunDay edhe për këtë javë, edhe për këtë ditë, kështu që përfundon takimi jonë i përjafshëm tani më i përditshëm, ku dëgjon se si ndryshe mund ta quajmë. Përpara se ne ndajemi dhe fundjavët të gjitha për ju, për ta mbushur me gjëra të bukura, me njerëzit që ju doni dhe me shumë dashuri, do të bëjmë ato detyrat e shkurtra që ne i bëjmë përkatësisht në zonë mbyllet FunDay. E para duke sjell parakalimin sensual të strishave ose ndryshe mënyra se si ju mund të bëni pjesë jona apo të jemi non-stop bashkë edhe virtualisht tani më në gjitha rrjetet e mundshme sociale, gjithmonë në emrin Tv Albania me Facebook, me Instagram, me Twitter, me kanali jonë YouTube dhe website-i intv.al. Mos harroni të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10. Jepeni voton dhe preferencën tuaj për ta bërë më vonë pjesë të chartit muzikor të javës. Kjo listë ose kjo top list, playlist, chart i 10 këngëve më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë, përfshim ndonjë informacion interesante këtu të transmetohet edhe në radio, në In Radio 105.7, jo më larg se ditën e diel në orën 10 mëngjesit. Kalofshi sa më bukur, faleminderit që keni qëndruar me ne edhe për këtë javë. Mos harroni dhuroni dashuri.
boom, boom, boom.